Në spitalin onkologjik, mbërritin në mesin e vitit 2021, një burim radioaktiv i kobaltit 60. Ky burim do të përdorej për trajtimin e sëmundjeve tumorale nëpërmjet brakiterapisë. Por duke qenë një burim i rrezikshëm për shëndetin, kushtet në të cilat transportohet, magazinohet dhe mbahet në punë janë shumë specifike dhe kërkojnë përdorimin e standardeve më të përparuara për sa i përket sigurisë, një ambient i mbrojtur tërësisht që do të kufizonte mundësinë e rrezatimit, përtejë lizave kancerogjene që do të trajtonte. Për herë të parë, shqetësimi për mbajtjen e një burimi kaq të rrezikshëm radioaktiv jashtë standardeve u ngrit me stafit mjekësor të onkologjikut në shtator të vitit 2021. Këtë shqetësim fillimisht e ngriti Adrian Hoti me detyrë mjek i mazherisë në onkologjik. Shtatorin e vitit 2020 marova lejen e zakonshme dhe u ktheva në punë. Dhe ishte dita e parë, mënyra e punës sime ishte që të marrosha ekografit dhe pastaj do shkoja të shihsha ca ekzaminime me skaner. Dhe kisha marrua ekografi dhe do shkoja sepse natyra ime ishte të shërbeja dhe radioterapisë si radiolog. Dhe ulëm të kjo tavolina ime dhe kolegët radioterapeutë që ishin në konsult me mua, fillojnë të bajnë një debat vogël njëri me tjetrin në lidhje me një burim kobalti. Ndërpres punën e thëmë, për çfarë bëhet fjalë? Dhe doktor thënë, po si se di këtë, tha, ka 2 muaj që ka ardhur burimi, pra pika si lëshon rrezën, dhe tha, është e vendosur tek dhoma ku më përpara funksiononte për këtë qëllim, por me mjete tjera, pra me iridium, që të lëndë tjetër. Thash, kobalti aty? Po, dhe se po çuditesh? Dhe është në çimente? Pra në dyshime? Po mërë doktor, dhe? Aty afër murit. Ska mundësi, thash. Që një fenomen që nuk duhet ndodhte. Për arsye se për dhomën e grafisë, pra ngjitur me dhomën e grafisë, muri ndarës, në momentet disa vite më parë, kur ne instaluam grafinë, u ban provat dhe na doli që nuk mban të rrezet rëntgen muri. U ban një punë, shtesë, dhe u eliminua rrezja rëntgen, por nuk ishte çështje e standardeve që kërkon kobalti. Pra ky muri përmirësuar mbante vetëm rrezën rëntgen X, por nuk ishte në standardet për të mbajtur përçimin e kobaltit. Absolutisht, s'bëhej fjalë, nuk bëhet fjalë edhe sot. Sa do që ta përmirësosh? Shqetësimi u adresua tek shefi e pavionit të kirurgjisë në onkologjik, Silvana Çeliku, e cila u mundua të qetësonte situatën. Mirëmbrëma të gjithëve. Shqetësimi i doktor Ardianit ka disa kohë që është trajtuar me shumë seriozitet, sidomos nga unë. Si shërbim kemi kërkuar të bëhen matje në ambientet e bakteterapisë dhe përgjigje e organeve përkatëse është që aty dozat e rrezatimit nuk janë mbi nivelet që duhet të jenë. Flasim për momentin në cilin ndodhemi dhe unë prirëm të besoj strukturat e vendit tim, sepse nuk besoj se ju mendoni që nuk e dua jetën time apo atë të vajzës time. Megjithatë, unë mendoj se duhet të dëgjojmë specialistët e më pas të zgjidhin problemet një nga një, sepse shëndeti vjen i pari, pa diskutim. Dhe unë ju paraqita shefes shërbimit me ankesat e mia. Silvana Çeliku, një nga gratë elitare të mjekësisë shqiptare, po. E cila ka ardhur se 4-5 vjeçë në atë spital dhe tashmë është në moshë madhore. Me një kontribut të jashtëzakonshëm, një nga gratë më luftarake dhe më punëtore që mund të njohësh. Sigurisht që puna, pozicioni i qenurit dhe shefe shërbimi apo kirurge onkologjike prej 35-40 vjetësh, nuk e di sa janë ba, është e lodhshme. Takimi me njerëz pa fund, por që nuk a ishte se u përqendrua në atë moment në problemin që i thash. Vetëm se tha, këtë kompetencë e ka filani. Shefi i radioterapisë Orges Spahiu. Po? Pata përgjigjen dhe atë shefe, Orgesi e ka për ta përdor aparatin, për të mbrojt nga rrezatimi, e kemi të gjithë çështje, sepse rrezja nuk zgjedhë mua si target, zgjedhë të gjithë që jemi aty. Shqetësimi doktor Adrian Hotit, unë bështet dhe nga doktoresha e repartit të radioterapisë,
Fationa Kraja, e cila përveç mbërritjes së burimit të kobaltit me mungesën e aparatit specifik që do të përdorej, ngriti dhe shqetësimin e rrezikimit të shëndetit të stafit mjekësor. Faleminderit doktore Shoti për shqetësimin e ngritur lidhur me sigurinë e shëndetit ton. Fatkeqësisht, shqetësimi lidhur me ardhjën e një burimi kobalt 60 për brakiterapi është ngritur nga ana jonë që në maj 2021, kur ne si mjek onkolog radioterapeut nuk dinim asgjë dhe shprehëm shqetësimin si për sigurinë e bunkerit dhe për një sër problematika që e bënin të pamundur fillimin e brakiterapisë, aq më shumë kur vjen burimi pa një aparat funksional dhe shqetësimi jon u vërtetua. Nuk mund të mos bëhen transparente vlerat e rrezatimit. Kjo është shqetësuese me pasoja dëmtimin e shëndetit të stafit. Zgjidhja e një problemi të tillë nuk është fshehja, por zgjidhja në kohë. Zyra e mbrojtjes nga rrezatimi ka detyrim të na informojë me transparencë. 1. Për rrezatimin aktual që burimi po zbërthet çdo ditë në ambientet e spitalit. 2. Doza e rrezatimit në kushte pune. 3. Lloji i aparatit që është bërë matja dhe data e kalibrimit të aparatit që ka bërë matjen. 4. Lloj shielding të bërë që kanë firmosur të vi kobalt 60 dhe të rri aty. Nëse këto janë në rregull, atëherë të gjithë jemi të qetë. Por nëse një nga këto nuk është e rregullt, ajo çfarë po ndodh në radioterapi nuk mund të fshihet më sepse u intereson dikujt apo disave. Çdo argument lidhur me dozat e ekspozimit profesional tregon tentativa për të krijuar mjegull. Ato janë vlera që janë vendosur pasi të plotësohen të gjitha standardet e sigurisë nga rrezatimi, dhe ato doza përfshin aksidente të mundshme. Nuk janë doza që deri në ato nivele duhet të ekspozohesh. Parimi kryesor në radioterapi, për kë nuk e di, është parimi justifikimit bazuar në ALARA, as low as reasonable achievable. Dhe çdo person që punon me rrezatim ka detyrim ta di sepse është dhe ligji për këtë. Faktet janë kokfort. Në radioterapi po zbërthehet çdo ditë kobalt 60 pa kryer asnjë funksion mjekësor sipas vendimit të Këshillit të Ministrave nr. 638 datë 7/9/2016, konsiderohet mbetje radioaktive tashmë, pasi aktualisht nuk po përdoret për qëllime të mëtejshme dhe ekspertë IAEA kanë konfirmuar që ai nuk është bunker për kobalt 60 brachytherapy nga mbantjet e kryera. Dhe e fundit, përsa ko ka qoftë një matje që tregon vlerën binorm të rrezatimit, askush s'mund të hesht apo ta injoroj më, pasi të ashtu quajturat efektet stokastike janë efekte që shfaqen në kohë, s'ka ndoz pragu dhe s'ka ekspert të huaj apo pseudo ekspert që të thot kemi apo s'kemi dëme nga ky ekspozim. Ndaj parimi i sigurisë në rrezatim është plotëso standardet, bëj dozimetri, ruaj nivelet minimale dhe raporto çdo gjë që mund të rrezikoj qoftë potencialisht shëndetin. Transparenca për sa më lart mungon dhe ky shqetësim shumë i madh nuk mund të ignorohet më, por kërkon zgjidhje përfundimtare. Absolutisht do besoj institucioneve kur të jenë transparente, të tregojnë vlerat e matura dhe si janë matur, që të jepet zgjidhje këtij shqetësimi, i cili nuk është aq i vogël sa po tentohet të minimizohet, sepse për një pikë jemi të gjithë dakord. Shëndeti vjen pa diskutim i pari. Pas doktoresh Silvanës, ku drejtuat tjetër? Për gjetjen e zgjidhjes për pjesën e merakut që kishit. Pas doktoresh Silvanës, mendova dhe zgjodha rrugën institucionale që debatet tona mos ktheheshin në debate verbale të panevojshme, por të lenin gjurmët dhe letra të shkruara. Dhe çfarë bët? Dhe i bana një email administratorës së spitalit, e cila ka këto lloj detyrash që të di çfarë funksionon kjo dhomë, kjo ndarje tjetër, ky kompartiment i tjetër këtej, dhe ajo të vihej në lëvizje dej ku i takon asaj, sepse ajo nuk ka fushën tonë, por gjithsesi duhet të di, i dorëzohen disa dokumente zyrtare, më thënë tash. Dhe u vu në lëvizje? Jo, ajo emailin tim ja përcolli një përgjegjës fizikantëve që janë aty. Dhe më erdhi një email që pas letrë emailit tuaj, doktor Hoti, të vend një djeni që standardet e brakiterapisë janë të nivelit të duhur dhe nuk ka rrezatim. Kërkesa ime ishte që në bazë të rregullores të punës me lëndë radioaktive duhej të më dorëzohej dozimetria e kryer, pra që të ishim para një fakti. Ty jepeshe me evidenca konkrete dhe me çfarë aparature ishte bërë, apo jo, këtë po thoni?
Matja e rrezatimit? Matja e rrezatimit dhe kushtet teknike. Të aparaturës matëse. Ju dha kjo përgjigje? Nuk më dha asnjëherë. Përse? Më erdhi një përgjigje që kërkesa juaj është e informacioneve të klasifikuar. Të njëjtin qetësim të situatës si doktoresh Silvana Çeliku u përpoq të bënte edhe mjeku onkoradioterapeut Orges Spahiu. Përshëndetje, sikur se kam informuar disa prej jush të cilët kanë pyetur, aktualisht matjet e kryera tregojnë se ka zero rrezatim, si dhe ka një angazhim optimal nga strukturat përgjegjëse për mbrojtjen nga rrezatimi, për të siguruar standardet e nevojshme. Pajisja do të vihet në punë në kushte optimale të sigurisë, gjithmonë të certifikuara nga strukturat përgjegjëse. Të gjithë ne punonjësit e ekspozuar ndaj rrezatimit, mbajmë gjithmonë me vete një pajisje që quhet dozimetër, e cila kontrollohet periodikisht po nga strukturat përgjegjëse për mbrojtjen nga rrezatimi dhe që nga kontrollet rezultojnë brenda normave. Do t'ju lutesha të dëgjohet mendimi i specialistëve komponent dhe përgjegjës dhe të evitohen deklarata dhe opinione personale. Rregulloria e punës, ligji pra i punës e ka që mua do të më jepen jo më të parit, por çdo punojësi të di në çfarë situate është. Kjo më vuni në situatë që kam bëj me njerëz që nuk kanë informacion dhe nuk dinë se për çfarë flasin. Sqarohesh aty kush e kishte bërë matjen, llojin e aparaturës apo gjitha këto ishin konfidenciale apo sekrete? Dhe kur ishte bërë kjo matje? Aty nuk sqaroi asgjë. Dhe po dhe sikur të sqarohej, asë që nuk ndryshon ajë ambient me strukturën e vetë 30-20 cm e ndërtuar me tullë dhe laqë. Jo me beton? Jo me beton, pasi gram plom të ishte plom brakiterapia. Por tentativa e dy mjekve, Çeliku dhe Spahiu për të qetësuar stafin mjekësor të onkologjikut nuk dha efekt, pasi si pas prokurorisë, në bisedat e transkriptuara në grupin e WhatsAppit, të tjerë mjek kërkuan marrjen e masave dhe një transparencë e cila po mungonte nga drejtuesit dhe zyra përkatëse e matjes së rrezatimit në ministri. Në dhomën e brakiterapisë e krijuar për patur burim të ndryshëm nga kobaldi, kuptohet që për siguri nga rrezatimi s'mund të flitet. Një burim radioaktiv që do të vijë normalisht i fundit, pasi montohet dhe sigurohet gjithçka tjetër e nevojshme për funksionim, mendoj që edhe nëse është i sigurt brenda ambalazhit, nuk ka përse të strehohet në spitalin ton. Shanset janë të mëdha që të degradojë tërësisht në kuti, kështu që pavarësisht riskut, duhet zhvendoset ndoshta në Institutin e Fizikës Bërthamore ose diku tjetër. Brakiterapia është radioterapi që do të thotë me luftuar sëmundjen e kancerit me anë të rrezave. Brakiterapia në veçantinë e vet është rrezatimi nga brenda organizmit në rrugët natyrale të tij, që janë nga bronkët, nga trakea, nga vaginat e gratë apo edhe endorektale, pra nga rektum. Mund të ketë edhe variacione tjera, por po themi natyrën që të kuptohet. Përshëndetje, mendoj se duhet të paktën të jemi në dieni të nivelit të rrezatimit aktual të matur nga autoriteti përkatës i certifikuar. Kjo shifër nuk besoj se është një sekret ushtarak. Pastaj me lehtësi mund të gjejmë edhe rrezikun për personelin. Prollësitë e tjera teknike të mbrojtjes nuk jemi të aftë të gjithë të japim mendime. Po sigurisht në kushtet e funksionimit normal. Nga komenti doktoresh Fationës kuptova dy gjëra për të cilat e falenderoj. 1. Duhet që të na jepen vlerat e mësipërme. 2. Nuk duhet të lejojmë që ky burim të përdoret për trajtim. Edhe 3. Ekspertët janë të gabueshëm si të gjithë të vdekshmit e kësaj bote. Të tretën e dija edhe më parë. Kobalti është një element i rrezikshëm, më i rrezikshëm nga këta që përdoren radioaktiv, më i rrezikshmi nga këta që përdoren, më i shtrenjti, është i vështirë ta prolosh, ta përdorësh dhe ta magazinosh. Dhe ka më shumë dëme ke njerëzit sipas asaj që i lexoj? Ka më shumë dëme me njerëz. Me ata që e përdorin, pra pacientët që e përdorin, në ato efektet anësore që bën radioterapia, kobalti është më dëmtuesi. Dhe të gjitha këto
kanë bën që vendet e zhvilluara, të gjitha vendet e Amerikës Veriut, Europa, gjithkush kush investon në mjekësi dhe ka një përgjegjshmëri në trajtimin e pacientëve, e ka menjanuar nga përdorimi klinik. Prej sa vitesh? Si pas meje, ajo ka afërsisht 40-50 vjet që nuk përdoret me. Mirë mëngjes, me vones në ndërhyrje sepse kam që në sal deri vondje. Kjo problematike ngritur nga doktor Hoti duhet pa tjetër të marrë një përgjigje të përgjegjshme dhe të sigurt nga instancat kompetente. Kjo t'jetë e shkruar dhe transparente për të gjithë. Aty nuk flitet vetëm për sigurinë e stafit që punon atë repart, por të gjithë personelit mjekësore suportiv, ashtu dhe të pacientëve familjarëve që janë shpesh në ato ambiente. Personalisht në mbledhje me përgjegjësit e njësive që bëj, e kam ngritur si problematik dhe dje në mëngjes e kam bërë përsëri. Nga doktor Orgesi, mu tha që ZMR do paraqes një raport. Normal që shqetësimet e faktet e personelit që punon aty, radioterapeutët, duhet të jenë më prezent se ata i dinë më me hollësi problematikat, siç u prononcua dhe doktoresh Fationa. Uroj të kemi sa më shpejt këtë raport dhe duhet që brakiterapia të vendoset në funksionim se u bë shumë kohë që flasim për të e bëjmë premtime do filloj në X kohë, por prap, mos harojmë që burimi i kobalt ka kohën e vetë kur ka efektivitetin më cilësor në trajtim dhe mbas një kohë. Duke më zgjidhje, shqetësimi im ishte në ngritje, sepse tani jo vetëm burimi, por fillon të kthehet shqetësim edhe njerëzit, pra edhe kolegët. Dikush me mos kuptueshmërinë, dikush me indiferencën, krijojnë pengesa që ti në fund fundit këto probleme me këta njerëz do t'i zgjidhësh. Dhe nuk po bëhej fjalë që më kishin marrë mua karrikën e punës. Nuk po bëhej fjalë që më kishin marrë ambientin e punës. Nuk bëhej fjalë që buxheti për radiologjinë kaloi tek brakiterapia. Nuk bëhej fjalë për bursa apo për specializime apo për marrje postësh më të larta, por bëhej fjalë për një çështje që ishte të gjithëve, është të gjithëve, që ai burim ishte në kushte të pasigurta. Elementi i kobaltit ka rreze të gjatë veprimi që i kalon distancat normale ndërmjet meje dhe teje apo mamurit. Ai duhet të vendoset në atë bunker që u thash. Nëse ne këtë rrezatim ja lëshojmë një gjadese me dozë sa qep aparati dhe për zan për 2-3 minuta, ai e djeg, krijon djegje. Dhe ky person, nëse këto 2-3 minuta i përsërit për ditë, siç bëjnë pacientat e që kanë nevojë për atë punë, pas 2-3 javësh ose një muaj aty bëhet plag. Dhe vret qelizat, sepse qelizat kanceroze kanë një strukturë më fragile se sa qelizat e pjekura, pra të trupit. Dhe janë më të ndjeshme. Kështu që ajo vret qelizat e kanceroze, por zonën përreth dhe pjesën ku ishte ku godet e fibrotizon. Por nëse ne na digjet këtu, nuk do të thotë që ne na myte, por thjesht digjet dhe na krijohet më vonë cikatrica. Ndërsa nëse për kohë gjatë dhe ai aparat aty erdhi për të përdor 4-5 vjet, ai arrin të lëshojë në muret jo të ndërtuara mirë, pra kalon një rreze dhe më godet mua në anën tjetër, ose dikant tjetër dhe në distancë më largë, por për kohë gjatë dhe me kohë qëndrimi të gjatë, sepse ne gjithë qëndrojmë atje nga 8 orë. Minimalisht nga 8 orë. Atëherë, kjo vlerë shumohet në vite, e ka këtë veti, që shumohet, nuk humbet, pra nuk mund thuash morën një rrezatim sot ti dhe mas 6 javësh nuk ke nevoj, mos ki frikë bane për zyti. Jo, humbetet aty. Dhe efekti, dhe mas shumë vitesh, shansi që ti të kesh një smunje malinje, apo një smunje të ngjashme me malinjen, është shumë i lartë. Doktoresh Fationa, uroj të jesh mirë dhe shpresoj se eksperienca që po bën është mrekullueshme. Askush nuk po mundohet të fshehë asgjë. Unë, më shumë se kushdo, do doja të zgjidhej ky problem në favorin e shëndetit tonë.
Edhe një herë, unë i besoj institucioneve. Nëse pas çdo matje ka vetëm dyshime dhe nuk besojmë askund dhe në asgjë, ky pastaj është një problem i madh. Kujt i besoj? Prandaj, le të flasin specialistët. Ndaj pacientët nuk kanë besim tek ne, sepse ne nuk besojmë tek njëri tjetri. Kalofsh mirë, doktoresh Fationa, e na kujton do njëherë. Roli i kryeministrit në pajisjet e reja në onkologji dhe transformimet e bëra. Me gjithë dëshirën e mirë për të investuar në përmirësimin e kushteve në onkologjik, kryeministri i vendit Edi Rama është gënyer ndoshta mashtruar nga obortaret e tij, të cilët thuajse të njëjtët në vitin 2018 dhe 2020 shpreheshin se epoka e aparaturave me kobalt kishte përfunduar në Shqipëri. Por në vitin 2021, të njëjtët mjek dhe drejtues kishin pranuar që sëmundjet tumorale të trajtoheshin sërisht me kobalt. Paradoksale kur shë postimet e kryeministrit që e cilëson trajtimin me kobalt si prehistorik, dhe nga ana tjetër, atë që kanë bërë në 2021 ishin, ndoshta pa dinjen e tij, të ngarkuarit për drejtimin e spitalit, të cilët në fokus duhet të kishin trajtimin cilësor të shëndetit pacientëve të sëmur me kancer. Po të shikoni postimet e kryeministrit Edi Rama në Facebook në vitin 2018, vërehet se dhe mjekët profesionist kritikojnë pajisjet me kobalt, të cilët shkaktojnë dëmtime në pjesët e shëndosha të trupit. Fillimisht është doktori i onkologjikut Orges Pahiu, i cili në një takim me kryeministrin dhe ministren e shëndetësisë së kohës me 5 qershor të vitit 2018, shprehet se kobaltoterapia është trajtimi vjetruar dhe me shumë pasoja tek njeriu. Nëse flasim një gjuhë të thjesht, kemi mundësi më të mëdha trajtimi, me më pak efekte anësore për pacientët, si dhe shanse më të mëdha kurabiliteti, dëshërimi. Më parë këto nuk mund të arrijeshin me kobalt terapinë, e cila shfrytëzonte disa teknika të vjetra, në vetvete që ishin dy-dimensionale apo tre-dimensionale, kurse aktualisht ne kemi një precizion më të lartë me sistemet multilif, kompjuterik apo me teknikat e reja 3D dhe IMRT. Po vetë kryeministri, me datën 4/2/2020, në një postim me foto në Facebook, shprehet se: vetëm kush ka qenë aty e di mirë çdo të thot spital dhe aparaturë duhur. Dikur në onkologjik përdorej aparatura e vjetër e kobaltit, që edhe kur punonte, më shumë dëmtonte pjesët e shëndosha të trupit se sa trajtonte e pacientin. Sot, dy akselerator linear ultramodern janë në funksion të plot. Tani kryhen mbi 23.000 seanca radioterapie falas në vit për pacientët me kancer, njëjtë si bota e zhvilluar. Po ashtu në një tjetër postim të 12 nëntorit 2020, kryeministri Edi Rama vijon të timëshonte faktit se aparaturat me lëndë radioaktive të kobaltit nuk ishin më vënd në onkologjik. Më datë 12 nëntor 2020, kryeministri Edi Rama shkruante: deri dje në spitalin onkologjik kishte vetëm një aparatur prehistorike me kobalt. Sot ka dy akselerator linear të teknologjisë së fundit, si në çdo spital europian, ku kurohen të sëmurët me kancer. Vetëm kush nuk do që të shikoj, nuk e sheh ndryshimin epokal që vazhdon në shëndetësi. Por pavarësisht se çfarë thoni në 2018, çfarë thoshte mjekësia bashkohore apo çfarë thoshte kryeministri Edi Rama, duke mos pyetur as për njërin dhe as për tjetrin, drejtuesit e Ministrisë së Shëndetësisë, të QSUT-s dhe onkologjikut vendosën që të rikthenin sërish pajisjet me kobalt si formë trajtimi për kancerin, që ishte i dëmshëm edhe për qelizat e shëndetshme. Në këtë rast, harruan të ngrinin bunkerët mbrojtës kundër rrezatimit, si dhe kishin harruar të merrnin aparaturën e posaçme që ta vinin në punë. Rrezatimi atje që unë mas disa vitesh, askush së më lënë mua, askush së më jep garancin që unë nuk do së morëm nga diçka, nesër.
Dhe pse unë do fajsosha veten? Mas disa vitesh të dorjo, aty erdi një burim, najtin kushtet të tjela, të pasigurta, dhe ti e unë i riskuar me dorën time, më falë, të dhe sërëjtit. Dhe u largova. Aktualisht për mena sëmundit, aty është e vërtet që ka disa personat të sëmundit. Staf mjekësor? Staf mjekësor. Është kirurgu i, është doktoresha e kimjës, është doktori i kirurgjis tjetër prap, është tekniku që ishte si dolin pension nga radioterapia, është doktorin pension i radioterapis, kanë humb jetën, disa të tjerë atje. Staf mjekësor, pra është e vërtet kjo që thuhet? No, kjo është fakt. Nuk është thashë e them. Më falë, kjo është fakt. Ata mund t'i pysrë dhe më hojnë, së shëndorën time. Por është fakt. Janë diagnostifikuar. Janë të diagnostifikuar, kanë kryer ciklet e trajtimit e më thetë thash, gjitha me rralë. Por, a është kjo e lidhur? Nuk ka lidhje ky burimi këtu. Mos të katërojmë gjanë. Ky burimi nuk ka lidhje me ata. Është qështë i tjetë. U po them për pozicionin që në një spital, në një grup njerëzish, është fakt që kemi këtë doj situate. Dhe, në realitet, unë e kam shtrua brenda ekipit, që ky fenomen për nëllë dhe dikush të merët ku po qalon puna. Sot e kësaj dite, me gjithë se skandali është bërë publik, nuk dihet se kush e urdhëroi risjelljen e kobaltit në onkologjik. Përse nuk u zgjodh një mënyrë tjetër më efikase dhe më bashkohore për trajtimin e tumoreve nëpërmjet brakiterapisë? Kush firmosi që të sillej burimi i kobaltit? Përse nuk u morën masa për infrastrukturën e sigurisë ndaj rrezatimit? Përse u vendosë një dhomë të zakonshme në shkelje të hapur të rregullave të magazinimit? Përse ky burim nuk u vendos asnjëherë në punë dhe përse mungonte aparatura që do ta vendoste në punë? Siç thot në dokumenta prokurori çështjes Bledar Valikaj, gjatë kyçjes së realizuar nga ana jonë, është vënë re që burimi nuk ka qenë më aty, por është vendosur në një dhomë tjetër me emërtesën kobaltoterapi. Ndërsa si pas doktor Adrian Hotit, burimi kobaltit ka qëndruar në onkologjik në kushtet të papërshtatshme, që nga mesi i vitit 2021 deri në maj të vitit 2024. Po ju tregoj një eksperiencë të timen. Kam qenë në Tor Vergata, Rom, në 2010. Profesori ishte radioterapeut dhe ekipi ku unë pata rastin të ri ca kohë ishte radioterapi. Sigurisht do shkëmbesh mendimet e para dhe janë çfarë aparati ke ti, çfarë aparati kam unë. Dhe më pyetën me çfarë punohet në Shqipëri, thash me kobaltoterapi. Specializantët dhe doktorat e moshës time nuk e dinin se ekzistonte një trajtim i tillë. Nuk e dinin? Nuk e dinin se ekzistonte një trajtim i tillë. Po profesori çfarë tha? Ndërsa profesori qeshi dhe tha, mos qeshni. Unë kam punu në bari para viteve 90-metë. Personalisht, unë s'kam ba investigim për këtë qështje historike, unë jam radiolog. Standardet janë, varet edhe sa kohë do t'a përdorësh dhe qëfar burimi ke fuqijet. Por, standardet minimale... Kobalti 60, se ashtë? Po, kobalti 60, unë vetë pas kësaj, hapa dy gjanat vogla se s'kisha nevoj me shumë, dhe gjeta që duhet një mure betoni me cilësin më të lartë, me peshen specifike më të lartë që ekziston, 1 metër të trasha, këto në të gjasht paretet e një dhome, dhe dera me një labirinth për para, në trajtë seje, e cila do t'ishte dhe kjo 1 metër trashësi. Dhe kjo nuk mjafton. Dhe kjo nuk mjafton? Nuk mjafton. Duhet një veshje 16 cm trashësi plumbi. Është një investim kolosal.
kolosal investim. Kolosal, por nuk është i shtrejti burimi. I shtrejti është infrastruktura që ti do ta krijosh. Burimi është diçka vjen, ikën, vjen ikën. Kishte në atë moment në 2021-in këtë infrastrukturë, këtë dhomën bunker si pas këtyre standardeve ndërkombëtare onkologjiku, doktor? Onkologjiku që në vitet mos gaboj, se s'kam kanë pjesën në të kohë, por që në vitet 80 ka patur dy bunkere të mëdhaja, dy të venë në punë dhe një tjetër ku unë kam punu për shumë vite si radiolog me grafi. Dhe ato ekzistojnë edhe sot. Ato kanë shërbyer për kobaltoterapi. Sigurisht me kalimin e viteve, edhe kualiteti i tyre mund të dobësohet. Pra kjo është fenomen natural. Por unë nuk jam ekspert për ta thënë dhe me vonë, por për personin tim, me dijet e mia, nëse ky burim kobalti në momentin e ardhjes do ishte vendosur në ambientet e bunkereve ekzistues që në atë moment nuk po përdoreshin, pjesa e shqetësimit tim të mbyllej. Doktor Adrian Hoti thotë se matjet e kryera kanë treguar një nivel rrezatimi 10 deri në 20 herë më të lartë se normalja. Pas u bëri i ditur ky skandal, Rustem Paçi, ish kryetari i zyrës mbrojtjes nga rrezatimi, ka deklaruar se lejen ka ardhur burimi me të gjitha lejet, gjendet i paketuar në një ambient që garanton që nuk ka nivele të larta rrezatimi, ka qenë një paketim, ka qenë në paketim, nuk është vendosur në punë dhe nuk ka si të ketë rrezatime. Sipas tij, kanë ardhur her pas here inspektor, nuk bëhet fjalë për kontaminime, ka spekulime të panevojshme. Dhe ai aparat nuk ka ardhur që të rrijë dhe të kalojë kohën e zbërthimit në ambient onkologjike se ashtu i pëlqen. Ai aparat është sjell për të vënë në punë. Dhe nuk u vënë në punë. Dhe momenti që nuk është vënë në punë nuk ka qenë nga organet e shtetit shqiptar. Por ka qenë nga inspektorët e agjencisë së Vjenës. Dhe i pari ka ardhur dhe ka bën matjet, pra ka dhënë provën. Dhe rezultoi që me qenë se në intervistat ose në to letrat që kam dhënë, kam thënë shifra, shifrat nuk i kam parë, por më është thënë që janë 10 herë, 20 herë më të larta se sa norma lejuar pa pacient. Pra do ta theksoj. 20 herë më e lartë niveli rrezatimit. Më është thënë, më kuptoni. Pra pa trupin kudo godiste, pra pa pacient në ajër dhe ja, në korridoret e onkologjikut. Atje në koridoret onkologjikut janë disa sensor që janë sirena. Dhe ato ushtuan, në atë moment, unë nuk kam qenë abo mas dite, por ato ushtuan dhe ju thanë personave në fjalë, largohjeni, pra ata pra të punë janë. Dhe... Kusha u ka thënë këtë që rezaton të 10 dhe 20 herë? Ata na, pjestar të ekipit që banë matjet. Të huaj? Jo, pjestar të ekipit tonë. Shqiptar? Po, që banë matjet. Dhe kjo më dha mua të drejten, që pas kësaj, të kërkoj një takim si grup radioterapi, shefe, shërbimi dhe Adriani që po ngrinte këtë problem dhe absolutisht asni herë me idejnë që të blokoj diçka, sepse nuk kam fuqin ligjore, as fuqin fizike, as fuqin që të blokoj diçka, s'kisha këtë arsye për çfarë, por thjesht... Cili ishte qëllimi juaj? Qëllimi im ishte që ai burim kobalti të zhvendosej dhe ja u dhash si mundësi të bëjë kjo lëvizje, që të shëndosej nga dhoma pa mbrojtje të ambientet zyrtarisht me mbrojtje. Dhe kur them zyrtarisht me mbrojtje, do të thotë që edhe ato do matëshin, por zyrtarisht me mbrojtje. Dhe ai kobalt, me qenë se mungonte bunkeri pikërisht për te, duhej të vej të fitohi koha, sepse ai nuk pret ne, pra e tharë ustemi, pa, dynet si tha kamet edhe i vit për dorim. Po ky vit nuk është si viti i parë. Pacienti do të marrë rrezatim qoftë për një minutë. Kohë vitin e parë do merrte dozën e duhur, tani duhet të marrë rrezatim 2 ose 3 fish më shumë që të ketë efektin. Po, se dhe, në deklar... dhe vetëm një vit. Po çfarë thot Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë? E më konkretisht për materialet bërthamore dhe substancat radioaktive të rrezikshme.
në nenin 201 q thuhet se prodhimi, përpunimi, trajtimi, përdorimi, ruajtja, magazinimi, transportimi, importimi, eksportimi ose azgjesimi materialeve bërthamore ose substancave të tjera radioaktive të rrezikshme në shkelje të kërkesave të legjislacionit përkatës ose të lejeve dhe autorizimeve të lëshuara nga organet kompetente, kur shkakton ose ka mundësi të shkaktoj dëm të rënd në cilësinë e ajrit, cilësinë e tokës ose cilësinë e ujit, apo në kafsh ose në bim, dënohet me gjob ose me burgim deri në 5 vjet. Por kur ka dëmtime në njerëz, ka penalitete të tjera. Kur kjo vepër ka shkaktuar ose ka mundësi të shkaktoj dëmtim të rënd në shëndetin e njerëzve, dënohet me burgim nga 2 deri në 10 vjet. Kur nga vepra ka ardhur ose ka mundësi të vi si pasoj vdekja e personit, dënohet me burgim nga 15 deri në 20 vjet. Kur kjo vepër kryhet nga pakujdesia, dënohet me gjob ose me burgim deri në 4 vjet. Ky burim kobalti të zhvendosej nga dhoma e papërshtatshme tek dhoma përshtatshme dhe atje mund krijoheshin gjitha kushtet teknike që të vihej në punë. Por çfarë ndodh? Ndërkohë çfarë ishte zhvilluar? Burimi kobaltit do vendosej në aparatin e rrezatimit, i cili ka aksesor pjesë elektrike që i bëjnë lëvizshme si duam ne për ta kthyer të përdorshëm. Dhe rezultoi që ai aparat mungonte. Mungonte edhe aparati për ta vënë punë? Mungonte aparati. Pse? Sepse personat ishin marrë vetëm me burimin. Dhe kishin harruar gjithë infrastrukturën me bunker, pra kishin harruar dhomën. Çdo. Po. Kishin harruar aparatin. Kishin harruar softet. Pra programet kompjuterike që do mbështetshin punën dhe mbi cilën do punohet, se doktorat punojnë në kompjuter. Pra, edhe kanë softet e veta. Dhe gjitha kjo ishte një çështje që realisht sot më takon, ta them, atëherë unë nuk e kam përmend, për arsye sepse nuk ishte fusha apo kompetenca ime. Me këto do merrej një doktor tjetër që ishte përgjesi i radioterapisë. Dhe kjo bani, sepse jo për Adrianin. Për Adrianin ajo do ishte punë punë ditën e parë. Ndërsa, s'ka lidhje fare. Ashtu si që ka ndodhë gjana tjera që s'kam lidhje, sepse jam jashtë të mira apo jo të mira, por jam jashtë tyre dhe... Po këtu në këtë rast rezikoj jeta e gjithve pra? I rezikoj jeta e gjithve, rezikoj gjithë shka në konceptin e njëriut më gjak ftoft, mendje ftoft, që më ndonë që qëfar është rrezatimi radioaktiv. U kryu një kohë e gjatë, sepse mirë se unë fola, shkova, takova, po këta qëfar ben? Këta vazhduan luftën për pjekjet zyrtare që ta venjë në punë. Dhe, për një periull disa mujore, çështja kryesore ishte që nuk thuhi sigurisht, mungon aparati, sepse aty ishte aparati i Iridiumit që në 2016 ka qenë një ekspert tjetër i huaj, ka ardhe dhe ka verifikua aparatin dhe ka thënë kjo aparat nuk banë. Nuk bën aparati i iridiumit? Nuk bën aparati, jo koka, aparati i iridiumit. Pra ishte jashtë loje që atëherë dhe aq më tepër për kobaltin si s'kishin lidhje fare. Prokuroria ka konsideruar përgjegjës për burimin e kobaltit Brikena Qiriazin me detyrë zëvendës drejtoresh që mbulon shërbimin onkologjik në QSUT. Drilona Kishtën ishte specialiste e zyrës së rrezatimeve pranë QSUT-s. E më konkretisht si pas prokuroris, Brikena Qiriazi, si zëvëns drejtoreshe ngarkuar për mbulimin e shërbimit onkologjik, nuk ka marrë masa për vendosje në pun të burimit të kobaltit, duke mos ju ofruar pacientve shërbimin e duhur dhe duke lënë si alternativ të vetë me burimin e kobaltit, nuk i është lënë zgjedhje pacientve për mënyrën e trajtimit të tyre, ashtu si që bëhet në vëndet europiane. Brikena Qiriazi, si pas prokuroris, nuk ka marrë masa në kohë për zhvendosjen e pajisjes së burimit të kobaltit nga dhoma e vjetër e brakiterapis në dhomën e kobaltoterapis, pavarësisht faktit të hotspoteve që shfaqeshin nga matjet që u bën nga eksperti gjerman. Nuk janë vënë pranë zyrës për mbrojtjen ndaj rrezatimit të dhënat e ekspertit gjerman, dhe pse është kusht për licencimin para momentit të ardhjes së tij në Shqipëri për arsye sigurie.
është bërë zhvendosja e pajisjes nga dhoma e brakiterapis në dhomën e kobaltoterapis, ku edhe këtu pajisja nuk rezulton ende funksionale, edhe pse koha e përdorimit të saj po skadon dhe përpos këti fakti nuk janë marrë masat e duhura për zhvendosin e saj, pasi nuk janë bërë në mbikëqyrjen e zyres për mbrojtjen ndaj rrezatimit. Gjithashtu nga ana e saj, si administratore, nuk është lënë një person përgjegjës që të marri në dorëzim burimin e kobaltit. Si pas prokuroris, Drilona Kishta ka këto përgjegjësi. Ekspertiza e dorëzuar që e ka bërë Drilona nuk është në përputhje me deklaratën e përfaqësuesve të njësisë së radioterapisë dhe se ekspertiza duhej kryer edhe një herë. Kjo ekspertizë është bërë para porositjes së burimit të kobaltit, çka nënkupton që nga kjo ekspertizë e gabuar është bërë porosia e një burimi që përveç kostos financiare nuk është vendosur në punë dhe nuk ka shërbyer as për kurimin e pacientëve. Nëse i referohemi vendimit numër 638 të datës 7/9/2016, neni 6 i tij mbi sistemet e menaxhimit të mbetjeve radioaktive, i cili aplikohet për të gjitha fazat e menaxhimit të mbetjeve radioaktive, përcakton se ky proces aplikohet në të gjitha aktivitetet që lidhen me sigurimin, sistemet dhe përbërësit në të gjitha fazat e zhvillimit të depos së menaxhimit të mbetjeve radioaktive. Neni 8 i këtij vendimi përcakton se të licencuarit për aktivitetet që prodhojnë mbetje radioaktive, si dhe licencimi për depot e menaxhimit të mbetjeve radioaktive, marrin të gjitha masat për kontrollin e tyre si më poshtë vijon. Parandalimin e çdo veprimtarie të paautorizuar në zonën e ruajtjes së mbetjeve radioaktive. Vendimi numër 801 i datës 11/12/2019, neni 5 i saj mbi përgjegjësitë për mbrojtjen dhe sigurinë. Pika 3 e këtij neni përpalet kryesore përgjegjëse për mbrojtjen dhe sigurinë janë: të licencuarit ose personi fizik juridik përgjegjës për pajisjet dhe aktivitetet për të cilat kërkohet njoftim, punëdhënësit në lidhje me ekspozimin në punë, praktikat mjekësore, radiolog në lidhje me ekspozimin mjekësor. Po mirë, pse vendosit të largoheshit nga QSUT-ja mbas 22 apo 21 vite? 21 vite. Atëherë, kur punon kaq vite në shtet, sigurisht edhe banë si shpia jote. Dhe onkologjiku ishte kthyer në shpinë time, por mas disa vitesh, sigurisht njeriu fillon dhe mendon që tani duhet ma dëgjojnë fjalën për diçka. Me qenë se edhe mosha bandë vetën, pra edhe nga mosha, por edhe nga eksperienca, edhe nga përplasja çështjeve edhe gjitha me radhë. Dhe mendova të letë këtë bisedë me doktoreshën, me shefën. Nuk kja let, nuk kja, më mori shumë energji, nuk më, në të gjitha instancat, nuk gjitha njëri që të merej me atë pjesë. Pjesa ma, ndoshta, ma e vështirë, por njëzit e provojnë, është indiferenca e kolegve. Indiferenca? Indiferenca e kolegve. Edhe, aty nuk është kënë vetëm këtë qështje. Përfitoj nga rasit të them dhe gjana tjera që janë personale. Po të shkoni sot të kë onkologjia, një pjesë strukturës onkologjisë i ka këpëlluar një shërbimi tjetër. Një shërbimi tjetër. Dhe, e din ata që lidhe ka pas onkologjia me atë punë, e din ata pse. Me që jemi për para pra, shumë bukur, qytetarve, për ndaj të theni. Shumë bukur, ajo pjesë mund bahe për vendin qëndrimin e pacientëve, që ose, ajo ishte e universitetit. Pra, ishte loma studentëve. Dhe, ajo i kaloi pa prit pa kujtua, një shërbimi tjetër që s'ka të bëjë me investimet zyrtare të qendrës spitalore universitare, dhe i kalon në përdorim dikuj tjetër. Ajo në ka shërbyje në, me dhe në mësim, në ka shërbyje... Shtë ambjenti ma. Ambjenti ma, shumë i ma. Si statistik. Ajo në qovë se do dilë të tepër që universiteti sa do i malë të bëhet do ketë nevojë gjithmonë, spitali sa do i malë të bëhet do ketë nevojë gjithmonë, edhe u mori dhe dikuj tjetër.